Shkojmë të një segment tjetër të një çështje tjetër. Pyetja o Kosova, pyetja në shkalit nuk ka individi. Jo po nani për individin apo për popullit. Unë të mbrojnë njëri, unë të mbroj popullin. Lutëm farni njerët, lutëm. Nuk je koncentruar në debat, absolut. Jam asame. Po na kalon koha debatit, ju lutem kalojmë në një çështje tjetër. Zotri Kryesiu. Kalojmë në Unë nuk e kam kalojmë në programin e shëndetësisë, zotri Arifi, në programin e juaj. Vetëm pak, lutem, nuk e kam ndërmend edhe Partia e Shkalive për integrim, nuk e ka ndërmend me qit hi pluhur syve. Ju kisha lutur, sikur aslan Kryesiu edhe kryetari i tij. Ne synojmë Partia e Shkalive për integrim synon me i marrë 2 deputet. Në këtë rast me qenë 20 i përbashkët. Jo me qenë prapë bashkë me vazhdu 2 deputet të Shkalive, njëri me afal një post ministrot tërgjve, e tjetëri me metë mëshirën e deputetve tjerë. Kështu që Partia Shkalive për integrim me rastin që unë e po shpresoj edhe jemi shumë afër me i marrë 2 deputet. Në momentin që ne përfaqësohemi në Kuvend të Republikës Kosovës me 2 deputet, kemi mundësi shumë gjëra me shty përpara, edhe arsimin dhe punësimin dhe gjithçka. Sa i përket kjo që po flasim për programin e Partisë Demokratike të Shkalive të Kosovës, unë e ku me bo këto, si një deputet këta le të harrojnë edhe Danush Ademi, edhe Aslan Kryesiu, edhe gjithë ata. Zotri Arifi, ju kemi ftu me shpalos programi, kalojmë të shëndetësia, zotri. Jo, shumë shkurt, zotri Aslani, çka paraqet programi juaj. Tek që tu me 2 deputet pa i do të hynë, unë nuk di ku pas mi marrë ato vota ti me 2 deputet. Në Kosovë, Andim përshirja që shëndolet, e shofi me 6 tetor me so po shkon ti atje, a unë jam ral para publikut, rune qëtë video qytetarë të ndërë. E shikojmë, edhe thove, lutem betre pa kulturë, a qas, mos së ndërin, mos së ndërin. O në tjetër do në ministrin e ka folë turshva, po. Ju lutem, kalojnë në temë tjetër, zotë Kryesiu, kalojnë në temën në çështjen e shëndetësisë. Ama sovrani me nuk mundesh të cilojnë me futim Zotri Kryesiu, edhe ti edhe kryetari. Fal, zotri Rahmani, keni ka 2 minuta për çështjen e shëndetësisë. Zotri Rahmani, çfarë paraqet programi juaj i shëndetësisë? Shëndetësia, çka shit në programin e juaj? Zotri kryetar, shëndetësia në përmend. Kjo është një opinioni. Ata ti që bë me 2 deputet. Zotri Aslani, jemi të diskutuar një çështje ne kemi mendu sa të kanë ndodhur. Zotri Ramoni, keni fjalën për shëndetësinë. Ju lutem, 2 minuta. Shëndetësia, aderon sigurisht në njëri aderon kur është i pakënaqur me një subjekt politik. Shëndetësia është prioritet. Asnjë prej pajis nuk ka Zotri Arifi, si është një problemi me shëndetësisë në programin e juaj? Shëndetësia është problem i madh të komunitetit tonë. Njerëzit e tonë nuk kanë 50 cent me ble barna. Një parat stimal nuk kanë me ble. Çka ka mbok këshilltarit tim për shëndetësi? Ka shku Çazem Ramon Lizavens ministri ka marrë njerëzit, ka biseduar me Ministrinë e Shëndetësisë. Jam shumë falënderues. Kemi dërguar njerëz, kemi dërguar në programin e juaj çka keni me bëj. Ju çka keni bë, çka keni me bë? Po aja del, kemi dërguar njerëz që janë jashtë vendit, jemi duke luftuar që normalisht fondi i cili është për shërim jashtë vendit të menaxhohet drejt dhe të jepet mundësi edhe njerëzve të komunitetit tonë në Shkali. Mos presin në raftat e Ministrisë së Shëndetësisë, por të janë prioritet rastet e komunitetit të Shkali, trajtohen barabartë dhe të vazhdojnë. Po ashtu, ambulancat e cilat janë në vembanimet ku jeton komuniteti i Shkali, mjekut punon për qytetarët, jo mjekut që kanë vetëm mëngjes në punë dhe të kthehet në shtëpi, por të ketë mjek me orar caktuar aty ku janë ambulancat familjare të komunitetit Shkali. Rasti qoftë në Dobravë, qoftë në Kadime, qoftë në vende ku ka ambulancë familjare. Kështu që komuniteti Shkali ka nevojë për një trajtim më të mirë shëndetësor, mjeku në punë dhe jo në shtëpi, mjeku ta drejtoj mirë. Keni rast në spital ku i kanë bërë mediat e juve. Njerëzit e tonë, gratë e tona shtat zona janë sjellë nëpër spitale, askush nuk i ka marrë në Do të flasim prapë për çështjen e trajtohen mirë nga mjekët tonë, trajtohen mirë nga spitalet tonë. Faleminderit. Programin e juaj për shëndetësi çka paraqet lutem zotëri Seni? Pak replik do të hinë program. Mund të replik lo. I kemi 2 milion euro për investime për komunitetet tona. I kemi bi 340
intervenime në QKQ dhe në ku i keni bërë ata kanë vek njerëzit për shkak borna. Pastaj e kemi konsultuar në ministrin Mrana dhe kemi dhënë kontributin jashtëzakonisht të madh në ministrin. Njerëzit kanë ndek për borna. Ne mendoj që duhet të ketë, mendoj që në programet tona Partisë Politike Zotri Ramoni, zotri Greziu, mendoj që në programin e Partisë Demokratike Ashkaleve të Kosovës është që të ndjermi donacion të veçantë, dërgohen marrëveshjet ose memorandum bashkëpunimi me banatorët dhe raste sociale që janë skamnorët shkojnë të marrin borna pa pagesë. Këtë e kemë program dhe këtë do të realizojmë. Pra, ne do të shkojmë rast për raste dhe do të shqyqojmë krejt çka është e mundshme do të bëjmë. Pra, kjo është prioritet, që njerëzit ku shkojnë në banatorë mos dalin me lot për sy për shkak 1 euro apo 2 euro. Pra, është prioritet për këtë. So e përket çështjeve tjera të cilat janë në prioritet në QKQ dhe raste trona, me qenë se ndonjëherë edhe në spital nuk mundën më krye operacionet apo çështje, do të intervenojmë ta kemë njërin ndërmjetësues mes ministrisë dhe QKQ-s për shërim jashtë vendi. Pra, kjo është program dhe do ta kemë, do të vazhdojmë ta kemë këtë. Nëse më lejo 2-3 sekonda, unë e falenderoj publikisht zotin Blerim Ibrahimin, këshilltari i ministrit të shëndetësisë zotit Turani Ismaili, i cili ka bënë një punë jashtëzakonisht shumë të madhe. Kem trajtu pacient për shërim jashtë vendit shumë herë. E din qytetar, e din ata që kem ndihmuar komunën tuaj. Në Lipjan kem ndihmuar në Ferizaj. Kem analizuar. Fatmirësisht ato fëmijë jetojnë, janë shëruar. Unë e rendi për mene, Erna, Bijana, të në kënë që jashtë, ti një për mene. Po një për mene, po ti po thuj kina kry, një për mene. Cile këtë? Që në e kumë kryem Randisinin, e kumë kryat djallin e pijes, e kumë kry shumë njerës, unë ti për mene jemët. Po, unë e kumë kry. E për mene ti një. Kalojmë në çështje tjetër e cila është një. Qazim Ramoni kanë Kalojmë në një çështje tjetër e cila është mjaft brengose pozita e gruas. Zotri Kreziu, kalojmë në një çështje tjetër e cila është mjaft brengose për komunitetin tonë, pozita e gruas mbetet sfidë dhe vrejtje për të dyat partitë. Çka do të bëni në këtë segment, në këtë drejtim? A mush kvota prej 30% në listën e juaj? Po, patjetër, lista kemë obligative nga KQZ është ligj, me i përmbush 30% që e gjinisë femrore. Mirë po, unë i falenderoj gjithë ato. Jo, s'është mjaftueshme ajo. Kreç ka du me thonë, unë i falenderoj gjitha familje që është ngrit vedia. Edhe asë një herë nuk pajtome me parafolës të mi që thonë ka të komuniteti ashkali. Është të vërtet që ka dhe të komuniteti shqiptar që nuk din shkrem lexim. Mirë po, është ngrit vedia edhe studentëve, edhe nxënësve. Kemi mbi 200 studentë që absolutisht nuk pajtone me këta që thonë kjo është neve po na qëmë rapa. Partia Demokratike Ashkalive të Kosovës ka dalë, ka thonë nuk kemi nxënësa do të me regjistru, nuk din shkrim lexim, ajo nuk qëndron të na. Në komuniteti Ashkali, edhe tritë komuniteti Ashkali janë vedisu jashtëzakonisht mirë. Sidomos femrat. Tash në këtë rast po ndalemi te femrat, kemi një numër jashtëzakonisht të madh të interesuar, bile duke viju edhe shkollat e mesme dhe fakultetin nga femrat. Në Partinë Ashkalive për Integrim ne gjithmonë i kemi dhënë përparësi. Edhe femra, kemi pas jo edin edhe opinioni, kemi pas edhe zavens ministre femra, kemi tash punësum në për institucione nga femra që vinë. Në gjitha komunat e Kosovës ku jetojnë Ashkalit, dhe më thonë dikun rreth 14 komuna, Partia Ashkalive për Integrim e ka posun nga një femën, që vazhdojmë prap, janë duke punu në për institucione lokale. Kështu që nuk do të ndalem me këto. Partia Ashkalive për Integrim e ka një program që femna duhet tjetë halo ma e emancipume, sepse me të vërtet është lononësh. Në këtë rast unë prapë po i falenderoj familjet e tyre që është ngrit vedia, edhe është ngrit vedia edhe të i gjithë komunitetit, kështu që për neve është pak ma letë me i përfasu pak ma ndryshë edhe me i shty proceset për para ose me i vedisu thuja pak ma shumë. Faleminderit zotri Arifi, zotri Kreziu apo zotri Isenit, që është në pozitës gruas komunitetit. Pozita e gruas është një shëtëri, është një pasuri e shtërisë kosovare dhe ne duhet të kushtojmë rëndësia zakonshme. Me qenë se duhet të barazohet gjenia mashkullore me gjenien femrore është demokraci. Dhe ne duhet ta implementojmë demokracinë deri në skaj.
Pra, gjithëherë kam pas në mandatin e Partisë Demokratike Ashkalive të Kosovës përfaqësuese femër në qeverinë e Kosovës. Mandatin e kaluar kemi pas Hafize Hajdinin, këshilltare në Ministrinë e Zhvillimit Rajonal. Dhe do të vazhdojmë edhe më të utje që të kemë mirë po sot si kandidate të Partisë Demokratike Ashkalive të Kosovës për deputetet të Kosovës, Kuvendit të Kosovës, i kemi 3 femra të cilën mburemi me to, është një infirmiere, është me fakultet dhe njëra është me shkollë të mesme, e që besoj që do të fitojnë besimin e popullit dhe të integrojnë sa më shumë femrën. Mirë po, arsimimi dhe emancipimi i gruas duhet të jetë i përkujdesur në nivelin më të lartë të shoqërisë kosovare. Ju lutem, jemi në fund të minutave të debatit. Zotri Arifi, më falë, jemi në fund të emisionit. Sepse jeni duke e fyr një femën të komunitetit Ashkali që ka qenë deputetja e parë e komunitetit. Ka qenë, të lutem, ka qenë në nënshkruese deklaratës pavarësisë Kosovës. Ajo ka qenë... A ju tha që keni po të shqetërë në shkolla fillore? Këtë e mirë të të thuaj keqe. Zotri Arifi, ju lutem, jemi në fund të debatit. Zotri Arifi, Zotri Rahmani, jemi krejt në fund të debatit. Hafiza Hajdinin, sepse... Shumë respekt, Zotri Arifi, jemi në fund të minutave të debatit. Ju lutem, cili kishte me qenë mesazhi juaj për votuesit, pse duhet me ju votu? Partia Ashkalive për Integrim thjesht e kam po edhe komunitetit që duhet Partia Ashkalive për Integrim me votu, sepse është parti që din me jeru vlerat e njerëzve, din me jeru vlerat e komunitetit edhe kombin përgjithësi. Partia Ashkalive për Integrim unë po ju garantoj që këmelon PDAK-n të shtëpia, sepse gjua edhe vetë prezentimi i një Aslan Kryeziu si që shumë vetën intelektual në anën tjetër e fynë femrën ashkalike, unë nuk besoj që të shkërbu. Faleminderit, Zotri Etemi, faleminderit. Zotri Ramoni, një mesazhi ju i për votuesit tuaj? Ashkalit me vëmendje, me bindje, me sinqeritet, me besim, me plot pjekori politike. Ashkalit nuk janë të 90 të nanës. Ashkalit janë të shekullit 21, barabar, paralel me gjithë qytetarë tjerë, do të votojnë për sloganin bashkë vendosmi me poplin, për shkak se sovrani i takon popullit, jo ma nepotizve, jo ma njerëzve që janë individualizma, jo ma njerëzve të cilët e këshyrin veç karrierën e tyre politike, jo ma familiarizëm. Ashkalit janë të vendosur për të votuar numrin 113 dhe njerëzit e saj. Cili kishte veçanë mesazhi juaj për votuesit tuaj? Unë eftoj gjithë elektoratin e PDAK-s, iftoj dhe gjithë ashkalinit kudo që janë. Ne jem rritë në frymën e Partisë Demokratike të Ashkalive të Kosovës. 20 vjetë në këtë vit i bëjmë. Kemë ndërtuar gjitha këto procese bashkaresh në kodër kësaj partije politike. PDAK ka një kodër, pa të lutëm për të regonive pa kulturve. Qëfar nivelli o kjo? Kemë 50 kandidatë të kualifikuar, jem mundu me afru listën më të mirë të mëshme qytetarit, i ftoj me votu partinë e vlera që e ka ndërtu këtë komunitet për 20 vjetë, do të vazhdojmë bashkë me sloganën e ri, ne vazhdojmë për Kosovën dhe besoj shifmi në 6 tetor. Faleminderit Zotri Kryeziu, Zotri Semine, cili ishte mesazhi juaj për votuesit? Ju lutem Zotri Semine, mesazhi juaj. Fundit është vetëm po ta drejtu ços më të vërtet portalet e Kosovës shkruajnë të gjithë që thotë është rebel i qeverisë. Por unë e thras këtë... Të lutem, vetëm mesazhe. Unë e thras Qazim Ramonin që të më voton mua sepse... Faleminderit Agim, unë nuk votoj njerëzit që jënë konë në borg. Unë votoj njerëzit cilët... Unë nuk votoj njerëzit që jënë konë në borg. E meritoj votën e Qazimit. Faleminderit, mesazhi juaj. Nuk votoj njerëzit që jënë konë në borg. Të nderuar, ju faleminderit për pjesëmarrje në debat, ju urojmë suksese në garë. Ju falemnderit për pjesëmarrje, ju urojmë suksese në garë, të nderuar shikues, ndoqë debatin mes Partisë Demokratike të Ashkalinjeve të Kosovës dhe Partisë Ashkalinjeve për Integrim në kuadër të emisioneve të komiteteve në RTK. Mirupafshim.